mundu maksimalisht mi respektu këtë regulat që kanë qenë për këtë pandemin, edhe shpresoj që kam e të kalu shumë shpejt. Po, une konstant kom qenë aktiv me kuzhinë edhe me vrapim. Vrapimi është diçka që mu ka shëndru në një pasion të veçantë, edhe është diçka që po ndjena shumë mirë. Unë jam aktiv shumë në vrapim tash, është një rekord që unë kthy personalisht, ka qenë 42 km, pik 4, që kom vrapu për 5 ore 40 minuta, diçka që një sukses shumë i madh, për afro 3 muajin e kom arrit këtë rezultat. Që shumica kanë fitu pesh gjatë kësoj karantine, sepse nëse që marrë me aktivitet, gjithqysh që ke fitu pesh, edhe nuk do me thonë gjithqysh në fitness se me dojnë në vrapu të ushtrimet në një bollë në shpe, po që është e mira për me majt një trup të shëndosh, është t'i ikim fast foodit, t'i ikim imbjunave që nuk në nevojitën, po të hojmë ushqim sa matë cilësorë, më spërdorim tulipar vajë, po që i kemi mundësit, është mirë me përdorë vajnë e ullirit.